Shqiptarëve? Do ta udhëheqë Sali Berisha si kryetar i Partisë Demokratike apo një lidership i ri i kësaj force politike? Urdhëroni. Lirë, që ju thoni, pra që do të bëjë Partia Demokratike, do e udhëheqë Sali Berisha si kryetar i kësaj force politike apo një lidership i ri? Këtë betejë gjer në fitore, ai që nisi dhe e bitisi, do ta bitisi. E morët vesh. Dhe një pyetje tjetër, vetë zoti Berisha jeni pyetur dhe pas zgjedhjeve të vitit 2023 që shkruat një libër të zi, sikundër e deklaruat edhe sot që do shkruani një libër tjetër të zi, që cilido do të jetë rezultati i zgjedhjeve të vitit 2025, Sali Berisha do të respektonte statutin e forcës së tij politike që nisi me rithemelimin që ju keni kërkuar. Janë dy gjëra krejtësisht të ndryshme, të palidhura njëra me tjetrën. Beteja për votë e lirë është betejë për votë e lirë, nuk ka gjë në botë që është prevalon mbi të gjitha. Asgjë nuk mund të ndalë Partinë Demokratike në këtë betejë. Ju i patë vetë. Kutitë 100%. Kore e Veriut. E Blendi Gonxhja në Vorë, dëgjojeni pak, në Vorë 5500 vota, i dyti mas tij 500 vota. 10 fish më shumë. Këta kanë rikthyer kohërat më të zeza elektorale për shqiptarët. Shqiptarët do t'u përgjigjen këtyre. Faleminderit. Berisha nuk njeh rezultatin e këtyre zgjedhjeve dhe shpall protestë në datë 16 maj.